Sot nuk është dita për të shtypur. Do më thënë, sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Dhe ky që vjen është një nga ato raste që mund edhe të na shtypin apo jo. Sidomos po ti jemi gra. Sigurisht, po lexoja një indeks dhe aty kam domë mezi po dal që andej, domethënë se isha zhytur në indeks, është një botim i një organizate me bazë në Oslo, cili është vendi më i keq në Europë për të jetuar si grua. Shikoj se këta të Oslos kanë pak pretendime të larta. Pretendime të larta dhe kanë stekën lart. Jo vetëm kaq, po kanë një kuptueshmëri të situatës pak të çuditshme. E para kisha një pyetje. Po. Po sikur të doj dikush të jetoj si burr për shkakun. Një grua që do të jetoj si burr. Jo, kush do, s'ka, sepse ishte puna. Një burr që do të jetoj si burr. Për të jetuar si grua, unë kuptoj që po shkoj për të jetuar si grua do të jetë vështirë, por do kisha preferuar që të gjithë të tentonin të jetonin si burra, që të ishin mirë. Shqipëria është në vendin 45 në Europë, edhe në botë është diku aty nga mesi, nuk është zonë të keqe. Dhe po përpiqesha të kuptoja çfarë shkon mirë. Domethënë disi ju a pas kemi bër rrup sup neve juve. Jo, jo, ja keni bërë këtyre të Oslos. Dhe po shija çfarë ndodh zakonisht me këto shifra, shifrat e para shifrat janë në përgjithësi shifra zyrtare. Që do thotë që ata i referohen shifrave zyrtare dhe ne për sa i përket shifrave zyrtare Shqipërisë kemi shumë të mirë. Jo, jo, ne kemi besueshmëri të lartë, domethënë tek shifra që prezantojmë. Për shembull 1% si rriten pikët pra për të vlerësuar se ku është mirë të jetosh si grua. Pa? Për shembull, një nga pyetjet ishte sa përqind e grave kanë telefon? Kam, kemi, ja dy. Prandaj kemi pikët lart, pra kjo na ka ngritur goxha, për shembull mbi Kosovën, e cili ishte më keq në vendi më keq për të qenë si grua në Europë. Që telefonin u mban burri. Ne jemi çik poshtë të Serbisë. Ose për shembull një kriter tjetër ishte sa përqind e grave kanë po themi një karrige në parlament. Dhe përqindje kemi tarë, se kemi kuota, por çështja është që kuotat nga cilësia e grave po, në parlament janë një dallim shumë po, i madh. Nëse është për atë punë kolo dhe cilësia e burrave në parlament, të lutem tani nuk do të më thuash që është konkuron. Po parlamenti me 3 vetësh, nuk e di pse lodhen ta bëjnë me 140. Po e kisha fjalën që ata në Oslo të shkret të thon sa mirë Shqipëria domethënë e paska mbush parlamentin me gra. Po prandaj u dyndën këtu. E paska mbush me kukulla. Grat oslovite. Sigurisht vlerësohet edhe paketa ligjore, pra legjislacioni i cili mbron gratë të tjera. E kemi. Çështja është a mbron në praktik gratë jo. Për shkak se ti ke urdhër mbrojtje për gratë, po nuk ka urdhër mbrojtje që ta mbrojë atë nga ai burri që ka vendosur të shkojë ta rrafi kudo që të jetë. Ne kemi të përditshme. Aksesi në sistemin e drejtësisë këtu, këtë po e injoroj me vedije. Mhm. Çfarë kemi tjetër? Kemi edhe një gjë që nuk është në dorë Zotit, nuk është dorë shqiptarëve, që është jetë gjatësia. Jo, do thosha lind shmëria në përqindje, për shembull, në Shqipëri lindin më shumë vajza sesa burra. Sesa djem, domethënë. Po kjo është pak mbar botërore. Mund të jetë, po është e vetmja gjë që nuk për cilën ne nuk bëjmë dot gjë për ta prishur se është në dorë të dikujt tjetër, pra nuk është në dorë tonë. Po është një burr shqiptar ama, jam e sigurt që ende sot e kësaj dite beson që është gruaja që jep seksin fëmijës. Ti ke vendosur të ja shkatrosh jetën këtyre burrave duke treguar të vërtetën që gjinin fëmia e merr nga babai dhe nëse lind pesë vajza nuk është fajë gruas, është fajë jot. Po s'është asnjë fajë në ç'është e vërtetë apo hajt më, me ç'se doni. Dhe më lejo të tregoj një histori treguar nga një ginekolog kohë përpara, që më ka treguar, i cili më thoshte se si një burr ndau gruan, se nuk i bënte fëmijë. Dhe para se ta ndante vendosi të bënte edhe një gjë të fundit, shkoi të vizitojë tek ky ginekologu miku im, i cili gjeti që burri nuk kishte testikuj. Domethënë testikujt e pra dhe e dinte që nuk kishte testikuj dhe prap pretendonte të riprodhohej dhe fajsonte gruan. Se në fakt asgjë e mirë nuk vjen nga testikuj. Ai është po. Ishte një burr me fat. Përveç faktit që s'bënte dot fëmijë, po në tjetër ishte me fat. Vas Crossi siamo solo noi. Thank you.